Shqipëria drejt normalitetit, berberët e dentistët nisin punën duke respektuar protokollet, hapen të tjera biznese mes tyre dhe qendra tregtare. Ulet numrit i infektuarve me koronavirus, testimet zbulojnë vetëm 4 raste të reja, afro 75% të prekurve kanë poshtur sëmundjen. Spak nisetimet për tenderat e Ministrisë së Shëndetësisë, prokurori Klodian Braho merr dokumentet e të gjitha prokurimeve. Mlitet Këshilli Politik për Reformën Zgjedhore, palët angazhuara për mbylljen e saj brenda 31 majit, por konsensusi duket ende i largët. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Kjo e hënë riktheu në punë një sër biznesesh të tjera që nga berberët, qendrat estetike dhe deri te qendrat tregtare. Në shumë njësi fluksi i klientëve është i largët, por pronarët e dyqaneve të tjera thonë se nuk kanë klient, ndërkohë që po përballen edhe me rritjen e kostove. Bizneset po rinisin gradualisht aktivitetin, këtë të hënë hapën dyert parukëritë, qendrat estetike, berberët si dhe qendrat tregtare nën masat e sigurisë të përcaktuara nga qeveria. Kjo e hënë ka gjetur kështu një sallon për meshkuj në kryeqytet, plot me klient. Kërkesat gjatë këtyre 2 muajve kanë qenë të shumta, ndërsa rikthimi në punë ishte i mezipritur prej administratorit. Të kapësh ato 2 muajt e kaluara, do të punosh 4-5 muaj të tjerë në radhë parë. Në radhë të dytë, klientela nuk do jetë ajo që ka qenë se shkollat janë ende të mbyllura, gjë që përfitojmë edhe nga këto klient. Mund të themi që edhe këto ditët që shtunë e diela mund të konsiderohej mbyllur në 5 ditë që punojmë ne, plus që orari është pak më i kufizuar, prapë vështirë do jetë. Si dhe në çdo sektor tjetër, rikthimi në punë shoqërohet me kosto të mbledhura në 2 muajt e bllokuar. Gjatë kësaj periudhe, si për biznesin tonë, po edhe të gjithë të tjerëve, po edhe hyrja në familje të ardhurave ka qenë goxha shumë e vështirë, për arsye se edhe biznesi ka qenë i mbyllur. Qirat, siç e dim shumë mirë, janë goxha pak të larta. Taksat ka qenë të vazhdueshme xhironin, gjithashtu dhe siguracionet kanë qenë të vazhdueshme, nuk është se janë ndërprerë nga qeveria. Situata është e ngjashme edhe tek parukëritë për femra, por masat që duhet të zbatojnë për parandalimin e virusit janë një kosto shtesë për këto aktivitete. Si nga maska, si nga dorezat, që neve me dorezat mund të harxojmë dhe 20-30 doreza në ditë, se kur kap 2-3 klient në ditë, sa mund të kemi ne, normalisht që dorezat do harxojnë, dhe kjo është një kosto. Kostuaj këtyreve është ngritur normale. Maskat përsëri doha 2-3 në ditë, sepse s'mund të mbaj një maskë gjithë ditën e ditës. Jashtë pjesa e këpucëve që duhen qeset që unë i kam marrë dhe pjesa e kapuçit të kokës që janë, përsëri ato janë kosto, por ama këtë kosto nuk mund t'ja detyrosh klientit, këto janë kosto për mua. Por bizneset friksohen se rikthimi në normalitet do të vënojë, duke parë që situata mbetet ende e pasigurt. Telefonatat edhe kërkesat kanë qenë të shumta, por që neve jemi munduar jashtëzakonisht shumë që të evidentojmë oraret edhe të mos lejmë më shumë se 2 klientë brenda në sallon, për sigurinë tonë edhe për sigurinë e tyre normalisht. Sipas protokollit jemi munduar në maksimum që të plotësojmë masat që na ka dhënë qeveria, me disinfektantin, me maskat përkatëse, me dorezat përkatëse dhe çdo gjë tjetër që na është dashur, por që përsëri është e vështirë. Normaliteti vështirësohet më tej teksa orari i lëvizjes mbetet ende i kufizuar. Aq më tepër për qendrat tregtare, të cilat këtë të hënë hapën dyert, por klientët ishin të pakët. Javën tjetër pritet të hapet një kategori tjetër e bizneseve, siç janë baret dhe restorantet, sektori i cili është tërësisht i paralizuar. Edhe stomatologët rinisën punën këtë të hënë duke respektuar protokollet e reja mjekësore. Çdo person që do të shkojë tek dentisti duhet të rezervojë vizitën e më pas do të nështrohet edhe matjes së temperaturës në klinikë. Klinikat dentare në mbarvendin u rihapën sot pas 2 muajsh për shkak të mbylljes nga pandemia e koronavirusit. Në rregulla strikte të vendosura nga autoritetet shëndetësore, pacientët së pari duhet të bëjnë rezervim nëpërmjet telefonatave me mjekun stomatolog dhe pasi vinë në klinik, ata plotësojnë formularin e anamnezës dhe u matet temperatura. Duke marrë parasysh faktin që kemi qenë për 2 muaj të pezulluar nga aktiviteti jonë, kërkesat për shërbim dentar janë të shumta. Kryesisht i kemi dhënë përparësi
urgjencave dentare dhe kryesisht fëmijëve. Secili pacient i cili kërkon shërbim dentar nga klinika jonë telefonohet sepse kërkesat kanë qenë të shumta para kësaj date dhe ata janë shënuar në agjendën tonë. Në momentin që neve morëm një konfirmim nga Ministria e Shëndetësisë për fillim të punës, secili prej tyre është kontaktuar, është pyetur për gjendjen e tij shëndetësore. Stomatologja Lorena Duri thotë se ndryshe nga një ditë e zakonshme pune, tashmë do të trajtojë vetëm 5 pacient, ku përparësi do të ketë mosha pediatrike dhe urgjenca dentare. Para se të kalojnë në dhomën e punës, merret një anamnezë e hollësishme e pacientit. Pasi matet temperatura e pacientit dhe plotësohet kjo anamnezë, atëherë ne e ulim në poltron dhe vazhdojmë procedurën. Dezinfektimi i ambienteve dhe i pajisjeve të punës është primare. Kjo për të mbrojtur shëndetin e stafit dhe të pacientëve nga ndonjë infektim i mundshëm. Kemi vendosur që sot të trajtojmë 5 pacient, për arsye sepse ndryshe nga një ditë rutinë pune para kësaj epidemie, japi më shumë kohë dhe rëndësi desinfektimit dhe të ambienteve tona. Dhe mbi të gjitha nuk lejojmë që të ketë grumbullime në sallën e pritjes. Deri më tani, qytetarët që kanë patur nevojë për kujdes dentar janë drejtuar klinikës dentare universitare në QSUT, e cila ndryshe nga çdo herë tjetër ka punuar me orar të zgjatur nga fluksi i punës. Tregtarët ambulant në Korçë dhe në Lezhë kërkojnë rifillimin e aktivitetit, por bashkia konsideron të rrezikshme hapjen e tregjeve pavarësisht se këto dy qytete janë në hartën e zonave të gjelbra. 170 tregtar të rrobave të përdorura protestuan këtë të hënë para bashkisë së Korçës. Ata kërkuan hapjen e tregut për të rifilluar aktivitetin e tyre pasi ndodhen në vështirësi financiare. Kam një djalë 22 vjet pa punë, vetë pa punë, kempin ma prenë. Tash si do bëjmë? Të hapet pazari të vazhdojmë jetën normale. Ne me këto bajmë familja. S'kemi ku të gjejmë, ku do ushqejmë. Detyrimisht, mirë se pakën e luftës neve nuk e fituam, përderisa moa, qeveria më mbylli punë, më mbylli biznesi, që u matë me familjen, ajo që i detyruar që mua më përgjigjeshe, si që përgjigjeshe tërë, po jo catë nënës dhe catë njerëkës. Neve duam të na hapet tregu, duam 2 muaj gjysmë, nuk durojmë dot më. Por edhe pse Korça është përfshirë në hartën e zonave të gjelbra, për autoritetet bashkiake tregu konsiderohet ende një rrezik pasi nuk respektohet distancimi fizik. Ne presim një miratim nga institucionet përkatëse, do hapet apo nuk do hapet. Ne jemi të gatshëm të plotësojmë gjitha nevojat e atij tregu për desinfektimin, për ruajtjen e distancës, për çdo gjë që ka nevojë dhe është puna e bashkisë. Për hapjen apo për mbylljen nuk kemi ne institucioni që marrim këtë vendim. Edhe në Lezhë tregtarët ambulant u grumbulluan përpara bashkisë për të kërkuar rifillimin e aktivitetit. Numri i rasteve të reja me koronavirus është ulur ndjeshëm, vetëm 4 persona kanë rezultuar pozitiv nga testimet e bëra gjatë 24 orëve të fundit. Të infektuarit janë në Tiranë, Kams dhe në Shkodër. Ndërkohë është ulur edhe numri i pacientëve që trajtohen në 2 spitalet Covid. Vetëm 4 raste të reja me Covid-19 janë zbuluar në 24 orët të fundit në vendin tonë, nga 121 teste të kryera. Ministria e Shëndetësisë sqaron se këto të infektuar u përkasin vatrave të vjetra. Në 24 orë të fundit janë konfirmuar 4 qytetarë nga totali i 121 rasteve të dyshuara me Covid-19. Në Tiranë 2 raste, në Kamës 1 rast dhe në Shkodër 1 rast. Sot është numri më i ulët i rasteve pozitive të konfirmuara në 8 javët e fundit. 28 pacient po marrin trajtim në 2 spitalet Covid, 3 prej të cilëve në terapi intensive, ndërsa pjesa tjetër e të infektuarve aktiv po ndiqen nga mjeku i familjes. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme. Aktualisht kemi 28 pacient të shtruar dhe vetëm 3 prej tyre janë në terapi intensive. Më pak se 15% të prekurve aktiv po marrin trajtim në spitalet Covid, pjesa tjetër po ndiqet nga mjeku i familjes. Në gjithë vendin aktualisht janë 187 persona aktiv me Covid-19. Deri më tani, 75% e pacientëve të infektuar nga koronavirusi janë shëruar. Janë konfirmuar në total në nivel kombëtar me Covid-19 872 qytetarë. 654 raste janë shëruar, ose 75% e totalit të prekurve. Ministria e Shëndetësisë bën apel që të respektohen rregullat e distancimit social, edhe pse lehtësimi i masave do të vijojë.
Pas denoncimeve publike të opozitës, më në fund struktura e posaçme antikorrupsion nisi hetimin e tenderave të Ministrisë së Shëndetësisë. Dokumentet u dërguan në zyrat e SPAK, ku janë marrë në dorëzim nga prokurori Klodian Braho. Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka marrë sot në dorëzim dosjet e tenderave të Ministrisë së Shëndetësisë që janë zhvilluar gjatë periudhës së pandemisë. Këto dosje janë ndarë në 4 vëllime, mbi të cilat SPAK do të hetojë pas akuzave të opozitës për vjedhje dhe manipulime. Materialet e përcilla janë fotokopje e dokumenteve të prokurimeve. Dokumentet u dorëzuan me anë të postës ditën e premte nga Dikasteri i Shëndetësisë, ndërsa organi hetimit sot i mori në dorë. Të njëjtat burime tregojnë se tendera do të hetohen nga prokurori Klodian Braho. Ditën e premte SPAK i dërgoi letrën e dytë Ministrisë së Shëndetësisë, ku i kërkoi që të dorëzojë dokumentat e tenderave. Prej më shumë se 10 ditësh SPAK nuk kishte marrë asnjë përgjigje nga ky dikaster, ndaj u ridërgua një shkresë e dytë ku kërkua informacion mbi tenderat, numrin e tyre si dhe shumat përkatëse. Partia Demokratike ka akuzuar Ministrinë e Shëndetësisë se ka djegur dokumente shtetërore për të fshehur aferat korruptive të këtyre tenderave. Sipas opozitës, dokumentet janë djegur në katin e 4 të ministrisë, por këto akuza u hodhën poshtë nga ministrja Manastirliu. Tashmë tenderat ndodhen në duart e prokurorit Braho, i cili pritet që të thrasë për të dëshmuar përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë. E njëjta procedurë është ndjekur edhe me Ministrinë e Mbrojtjes për tenderin e ushqimeve, që po hetohet nga prokurori Enaid Nakuçi, i cili ka marrë 6 zyrtar në pyetje. Pikërisht për këtë gjë do të flasim tani dhe do të shkojmë në një lidhje me Skype me sekretarin për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, zotin Shlirim Gjata. Përshëndetje zoti Gjata. Përshëndetje. Më në fund, pas denoncimeve të opozitës, SPAK ka nisur hetimet. Sa beson opozita se do të shkojë deri në fund SPAK këtyre çështjeve? Kjo varet nga SPAK. Hetimet i ka filluar. Kemi një problem të cilin e sqaroi shumë mirë ish deputeti Spahia dje në deklaratën e tij në emër të Partisë Demokratike, që pikërisht kur SPAK po fillonte hetimet, është në Ministrinë e Shëndetësisë kishte ndodhur një rënje zjarri. Nuk është hera e parë që ndodhin gjëra të tilla, e kanë tradicion këta, atë letrën sekrete që duhet ta gëlltis korrieri që të mos bijë në dorën e armikut. Të njëjtën formula përdorin edhe tani. I quajtën tenderat sekret dhe tani bie edhe zjarr, në mënyrë që të mos bijë në dorën e SPAK-ut. Ka prova opozita që letrat e djegura janë pikërisht ato që ju pretendoni, zoti Gjata? Po, nuk e di nëse e keni ndjekur, doli dje në deklaratë, doli edhe një email. Edhe emailin e pam. Po, ashtu pra. Atëherë, për çfarë pse drejtë ndodhin fiks këto gjëra, zjarri dhe ku? Fiks në Ministrinë e Shëndetësisë ku janë bërë ato ashtu quhet tendera sekret. Dhe fiks tani në kohë pandemie, duhet jetë Ministria e Shëndetësisë në këtë situatë objekt i rëndësisë veçantë, duhet të ruhet në mënyrë të jashtëzakonshme. Por çështja është tani varet nga SPAK-u, nga aftësia dhe ajo predispozicioni i tij për të qenë i paanshë, i pavarur dhe në zbatim të ligjit. Fundit SPAK-u për këtë u krijua, nderuar zonjë, për të qenë i pakapshëm politikisht, për të qenë i pakorruptueshëm financiarisht dhe ajaft profesionalisht. Të shohim nëse në këtë rast ne kemi parë disa raste tjera, siç kanë qenë dosjet e famshme 184, e cila ju kthye nga SPAK-u shkoi në Tipër për rasti përgjimeve për vjedhjen e votave, vlerën e votave, në bashkëpunim me administratën policore, shtetërore dhe krimin organizuar. Atë dosje ja përcolli Tipër SPAK-u, ishte një shije shumë e keqe ajo që ose një ngjarje shumë e rëndë që ndodhi në fillimin e punës së SPAK-ut. Tani shohim të janë gjitha gur prove për SPAK. Sa i pakapur dhe politikisht dhe sa i aftë profesionalisht do të jetë pikërisht për të zbuluar gjithçka lë gjurmë. Edhe përveç kësaj SPAK duhet hetoj edhe çështjen e djegjes, çfarë ka ndodhur si e qysh e tek. Zoti Gjata, prej disa javësh opozita është duke denoncuar tenderat sekret. Pse nuk bën publik dhe emrat e personave të cilët i përfitojnë këto tendera për të qenë dhe transparente me publikun dhe njerëzit ta kuptojnë se kush përfiton, kush qëndron pas tyre? E nderuar zonjë, jo vetëm që janë bërë publike, keni parasysh atë famshëm tenderin e ushqimeve, 5 ditë përpara se të fitonte tenderin, ajo kompani kishte ndryshuar objektin, kishte shtuar objektin e ushqime, pra pa kurfar përvojën, kundërshtim me ligjin, pra kemi bërë publike. Por unë do ta trajtoja pak më në, si thosh, më në parimte, më ta marrim më nga koka. Kush duhet ta bëj punën e prokurorisë, punën e SPAK? Duhet ta bëj Partia Demokratike, duhet ta bëj opozita. E pra që po e bën, opozita po bën pak a shumë punë prokurorisë, duke nxjerrë gjitha këto,
Por këto gjëra duhet ja kërkoni prokurisë, orë zotëri, çapo hetoni, kush janë, tek qysh. Në fundit, për Partinë Demokratike, nuk është shumë e rëndësishme për shembull emri i filanit apo i filanes. Ky veprim është kundërshtim me ligjin, është vjedhje në këtë situatë, shfrytëzimi i situatës pandemisë për të vjedhur parat publike, parat e qytetarëve, në që ti shkojnë me rroga, gjithë atyre të papunëve. Dhe në këtë momente është prokuria jo pastaj që duhet i marrë si të pandehur, t'i çojë para gjykatës, aty dalin edhe emrat. Tani ne deri tani po bëjmë punën e prokurisë dhe prap akuzohemi apo ke nxjerrë emrin apo s'ke. Ora duhet lëviz prokuria në këtë vend. Jo, ju bëni denoncimet dhe për të qenë transparent me publikun për mos menduar që janë edhe selektive emrat të cilët bëhen publike, prandaj. Tani, juve po gjykojnë, ne po nxjerrim. Jo, ne nuk po gjykojmë. Ne po themi për sa kohë bëni denoncimet, le të bëhen të plota dhe me emrat përkatës. Po mbleta, shpjegoj se jemi në kushtet e këtu online, si jemi këtu është pak e vështirë në kuptimin. Prandaj po them që ne i kemi denoncuar, më shikoni, i kemi denoncuar. Këtu problematika është që çfarë duhet bëj prokuria. Nuk mund t'i kërkosh opozitës të bëj beri në fund punës, s'mund të arrestojmë njerëz ne, nuk mund të çojmë njerëz ne para gjykatës. Ne po themi ka ndodhur kjo. Pse nuk lëviz prokuria? Fundit nuk është çështja e një emër apo dy. Këtu ka ndodhur një vjedhje masive në kushtet e pandemisë, kushtet e gjendjes së jashtëzakonshme, fatkeqësisht natyrore, se s'ka rëndësi. E tillë, që e bën dy fish më të madh dhe më të rënd krimin, e bën dy fish më të dënueshëm dhe me pasoja dy fish më të rënda për qytetarët e publikut. Tani, pra opozita po e bën këtë punë. Prap ne jemi të qit, ku del kjo që po selektojmë? Ne kemi marrë në blok dhe kemi thënë të gjitha këto që u konsideruan tendera sekret, ose dhe jo sekret, hetoni mor zotëri. Se në fundit, pse duhet bëshin tendera për 1, 2, 3, 4 që s'kan lidhje fare me situatën? Apo sepse duhet grumbulluar, sa para, duhet shfrytzuar, si thush ajo mjekulla për atë ujkun e pyllit që e kërkon. Ne nuk po themi që opozita duhet t'i fusi njerëzit në burg, po përsa ko bëni denoncimet duhet jenë edhe me emra, sepse edhe në qoftë se pretendojmë që qeveria është duke bërë korrupsion, kush është personi tjetër që është duke marrë pjesë në këtë vepër. Dëgjoj, e para edhe njerë thash, nuk është se s'kemi ndjerë, se po qëndrojmë të një pikë tani po merremi, e kanë ndjerë emrin opozita se kanë ndjerë emrin opozita. Ora ne denoncojmë të merrni, duhet ta pyesni prokurin. Është puna e prokurisë kjo që të hetojë dhe t'i bëjë transparente gjërat. Zoti Gjata, unë ju falenderoj. Më fal, vetëm e fundit. Përderisa po denoncojmë një tender ku ka marrë pjesë personi A dhe ka fituar në mënyrë të paligjshme, atëherë çfarë mbrojtje po i bëjmë ne këtij personi i cili me çes po ja nxjerrim emrin. Ora ne kemi qenë prokuri. Atëherë çfarë lidhje ka kjo që mos nxjerrë? Ne kemi denoncuar në prokuri këtë person që ka fituar edhe atë që ja ka dhënë tenderin, atë në punësin, qeverinë, gjithë që janë aty. Atëherë çym kjo këtu. Prandaj po them të mos merremi me gjërat të tilla të vogla. Kërkojeni prokuri, zotëri, paguhesh për këtë punë, është bërë gjithë reformë drejtësi. Merri qojit pandehur, nxjerrë emrat, bëj gjithçka çfarë duhet bëj. Mund ta bëj opozita punën e prokurisë. Imagjino mos ishte as opozita se çfarë mund të bëhej këtu. Zoti Gjata, faleminderit për këtë lidhje me Skype. Ju uroj një ditë sa më të mbarë. Faleminderit juve. Presidenti rrëzon ligjin për prokurimet në fushën e mbrojtjes së sigurisë duke rikthyer për rishqyrtim në kuvend. Sipas argumenteve të kreut të shtetit, ligji bie ndesh me kushtetutën dhe sjell dëme ekonomike për financat e shtetit. Presidenti i Republikës Ilir Meta kthen për rishqyrtim në kuvend ligjin për prokurimet në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë. Në arsyetimin e tij për ta mos dekretuar, kreu i shtetit nënvizon se disa dispozitat e ligjit cënojnë parimet e kushtetues. Mungesa e përcaktimit të qartë të fushës së zbatimit të këtij ligji sa i përket objektit jo shtërues të mallrave dhe shërbimeve që mund të prokurohen sipas tij, cënon parimin e lirisë së veprimtarisë ekonomike, barazis për para ligjit, me pasoja diskriminimin e operatorëve të ndryshëm në treg, duke rritur mundësitë për dëm ekonomik ndaj financave të shtetit. Për presidentin ky ligj shkon përtej direktivës së tij, duke krijuar hapësira për të prokuruar mallra dhe shërbime që jo domosdoshmërisht lidhen me mbrojtjen dhe sigurinë. Kjo mungesë qartësie krijon një hapësirë për interpretim në praktik, duke i dhënë një mundësi të pakufizuar autoritetit kontraktor që për prokurimin e një malli apo shërbimi mundet në mënyrë abuzive ta kategorizojë atë sikur lidhet me mbrojtjen dhe sigurinë për të futur prokurimin në një regjim të posaçëm ligjor e të krijojë përjashtime pa shkaqe të përligjura. Procedura e kufizuar e parashikuar për prokurim, argumenton Ilir Meta, është jo e barabartë dhe diskriminuese ndaj operatorëve ekonomik.
Mungesa e një procedure të hapur e konsideruar me mos përcaktimin e qartë të fushës së veprimtarisë së këtij ligji dhe mundësisë që ky ligj i ri ofron për të kufizuar rrethin e subjekteve krijon hapësirë që çdo autoritet kontraktor të përzgjedh paraprakisht sipas vullnetit të tij fituesin e një procedure ende të pashpallur. Më herët presidenti dekretoi ligjin që i fal gjombat mbi 9.000 qytetarëve që shkelen masat kundër përhapjes së virusit vdekje prurës deri më 17 prill. Përfitues janë edhe këmbësorët dhe drejtuesit e mjeteve që e kanë paguar masën administrative. Parat do t'u kthehen. Këshilli politik i reformës zgjedhore u mblodh për herë të parë pas afro 2 muajsh pezullim, palë të reflektuar qëndrimet e kundërta që i mbajnë larg konsensusit, por theksuan domosdoshmërinë për të finalizuar procesin brenda majit. Majoranca e opozita rinisën punën për reformën zgjedhore, por konsensusi duket ende i largët. Pas 2 muaj pezullimit të reformës për shkak të koronavirusit, të dy palët, në fund të takimit të parë, kanë artikuluar paralajmërime të ashpra për kundërshtarin politik. Ky forum nuk mund të kthehet thjesht një pengesë. Nuk mund të thuhet jo, ose kjo është lista ime dëshira, po si pranova këto, ndryshe reforma nuk duhet bëhet, sepse Shqipëria ka dhe detyrime. Opozita e ritheksoi, kërkon që shprehjen e qartë nga ana e majorancës, cili është qëndrimi i saj, vullneti i saj politik në lidhje me çështjet e mëdha që shtohen ose Beodiri për cilët opozita ka bërë propozime konkrete. Majoranca ka akuzuar opozitën se synon të zhbëjë punën e arritur deri më tani, ndërkohë që Partia Demokratike pretendon se janë socialistët ata të cilët nuk pranojnë draftet e opozitës për reformën. Ka një tendencë nga ana e opozitës për të fshirë gjithçka që është arritur. Megjithatë, unë nuk dua tashmë ta paragjykoj, sepse të paktën rand dakord që të vazhdojmë aty ku e lam. Para se të vazhdojmë të ecim më tutje, duhet që të jetë qartë cili është vullneti politik i majorancës në lidhje me të gjitha propozimet e rëndësishme që ka bërë opozita e bashkuar në lidhje me çështje madhore për cilat ka drafte dhe propozime konkrete mbi tryezë dhe jemi ndeshur vetëm me refuzim nga majoranca për propozimet tona. Por pavarësisht diferencave, të dy palët bien dakord për nevojën që reforma zgjedhore duhet mbyllur brenda këtij muaji. Pika kryesore që duke se ndan majorancën nga opozita deri më tani është administrata e zgjedhjeve, pasi vullneti socialistëve për depolitizimin e plot të komisioneve është i papranueshëm për opozitën. Pas më shumë se 2 muajsh, Komisioni Pavarur i Kualifikimit nis këtë javë punën për seancat ku gjyqtarët dhe prokurorët do të skanohen për pasurinë e tyre. Nga sot procesi i vettingu do të zhvillohet në kushte të tjera. Çdo person do t'i matet temperatura përpara se të futet në zyrë apo në ambientet e KPK-s. Ndërkohë, komisionerëve ju është kërkuar të respektojnë distancimin prej 2 metrash. Përgjatë zhvillimit të seancave, KPK do të lejojë median të jetë e pranishme, ashtu sikurse dhe publikun, por vetë duke respektuar rregullat. Në hyrje të ambienteve, KPK do të vendos një tunel dezinfektimi si dhe aparat për matjen e temperaturës. Është ndarë nga jeta në moshën 72 vjeçare akademiku Gudar Beqira, i ndrojet mëngjesin e kësaj të hënë në mënyrë të papritur ndërsa do të festonte edhe ditën e lindjes. Akademiku Gudar Beqira i ka pasur një karrierë të gjatë si pedagog i matematikës dhe informatikës në Universitetin e Tiranës. Beqira i ka mbatur një sër postesh të rëndësishme si dekan i Fakultetit të Teknologjisë e Informacionit në Universitetin e Tiranës, antari i Akademisë së Shkencave, më pas edhe atë të zëvendës kryetari të Akademisë. Krahas karrierës akademike, Beqira ka qenë edhe një sportist i njohur në fushën e peshngritjes. Në vitet 1992-2000, Beqira ka drejtuar dhe Federatën Shqiptare të Peshngritjes. Kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit akuzoi qeverinë se nuk ka dhënë asnjë mbështetje për futbollin, teksa klubet përballen me krizën e shkaktuar nga pandemia. Armand Duka shprehu pakënaqësinë edhe për mosmiratimin e ligjit të sponsorizimeve. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka shfrytëzoi fjalën e tij në punimet online të Asamblesë së Përgjithshme për të shënjestruar qeverinë për qasjen e kësaj të fundit ndaj sportit dhe futbollit në veçanti në këtë situatë pandemie. Duka tha se qeveria injoroi tërësisht federatën për pagat e luftës për futbollistat, si dhe për faktin që nuk ka marrë parasysh kërkesat për rifillimin e aktivitetit. Doja të falenderoj edhe qeverinë shqiptare për bashkëpunimin e deri tanishëm, për investimin e përbashkët në stadiumin e Kukësit,
për tokën që na dhuroi në cilën ndërtuam shtëpinë e futbollit. Por edhe për faktin që gjatë periudhës së pandemisë na injoroi dhe na anashkaloi, si për mbështetjen financiare të anëtarëve tanë, ashtu dhe për bashkëpunimin inekzistent në rifillimin e aktiviteteve futbollistike. Duke rënditi edhe një tjetër pakënaqësi kundrejt mazhorancës qeverise që lidhet me miratimin e ligjit të sponsorizimeve. Prioriteti madhor i ynë gjatë kësaj periudhe do të jetë që futbolli të mbajë veten financiarisht. Një ndihmës do të ishte edhe ligji i sponsorizimeve, në miratimin e cilit nuk u bë sipas propozimit tonë. Kreu i federatës rënditi edhe objektivat e radhës që nga ndërtimi i 100 fushave të futbollit në 5 vite të ardhshme, zhvillimi i një kupe mbarkombëtare me Kosovën si dhe aplikimi i sistemit VAR nga viti i ardhshëm. Duke lajmëroi se Edi Reja do të jetë kryetrajneri i ekipeve kombëtare, ndërsa shtoi se do të ngrihet një task force për kontrollet mjekësore të ekipeve me shpresën se do të ketë bashkëpunim nga qeveria për rinisjen e futbollit. Asamblea miratoi buxhetin e federatës për vitin 2020, hoqi Kamzën si antare me të drejtë vote, si dhe mori disa vendime të tjera kryesisht me karakter financiar dhe administrativ. Mirëpërmbledhja nuk u prit mirë nga kreu i sindikatës së futbollistëve Andi Lila, i cili shprehu keqardhje që asamblea nuk diskutoi problemet reale të lojtarëve, krizën financiare, kontratat kolektive dhe privatizimin e klubeve. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.